Klientët e Ako Invest e MoneyGram, duke filluar nga sot, kanë mundësinë të bëhen pjesë e lojës së surprizave. Duke filluar nga dita e Pashkës deri me 30 qershor, mjafton që adresa e shtëpisë dhe numri i telefonit të jetë i saktë dhe një surprizë do të mbërrinë në shtëpitë e klientëve. Meriola Rapon, përfaqësuese e Ako Invest e MoneyGram, institucionit financiar Jo Bank, ka sqaruar edhe detajet e kësaj loje. Duke filluar nga sot deri në datën 30 qershor, çdo klient i MoneyGram do të shpërblehet me një dhuratë në shtëpinë e tij, nëse japin adresën e plotë dhe të saktë të tyre dhe numrin e telefonit sigurisht. Kjo lojë do të jetë për gjithë klientët, qoftë edhe për ata që kryejnë edhe një shërbim të vetëm në AK Invest dhe MoneyGram. Ky promocion do të bëhet jo vetëm për klientin ekzistues, por edhe për klientin e ri që vjen për herë të parë tek ne. Gjithashtu edhe për klientët të cilët përdorin shërbimet tona të tjera që ofrojmë, siç janë pagesat utilitare, pagesat e energjisë elektrike ose pagesat e ujit, pagesat e gjobave. Kompania ka përzgjedhur që të mos publikojë përmbajtjen e dhuratës me dëshirën që klientët e saj të surprizohen kur AK Invest e MoneyGram të trokasë në dyert e tyre.